Betohem, se kur dorës ka me më prek, ashtu si Zoti më ka kriju e ashtu dhe jeta ka me majt. Betohem, na virgjinin të me të priachme. Mishtëri zë djelit ju përshëndes, sot kemi një intervjisë shumë të veçantë, unë kam nderin që të prezentoj Laura Bispurin, e cila është regjisore e filmit Burnesha, një film i cili prezentoj dhe Shqipërin në Berlin, në festivalin më të rëndësishëm ndërkombëtar në Berlin. Ciao Laura! Përshëndetje Laura! Është një nder për mua t'ju bëj këtë intervjistë. Edhe për mua. Allora, avete partecipato? Ishit pjesë e festivalit në Berlin. Me një film ku përshkruhen vizhgjereshat e betuara të Shqipërisë. Si u pritët atje? Berlin o il film è stato accolto molto bene. Në festivalin e filmit në Berlin, pritja ishte shumë e mirë, si nga shtypi gjerman dhe nga i ndërkombëtar. Po ashtu edhe konferencën e shtypit, e cila përfundoi me duar tërkitje të mëdha. Pati shumë dashuri dhe ngrohtësi në të gjithë pritjen e filmit në festivalin e Berlinit. E la kritika? Po kritika. La kritika è stata molto positiva. Kritika ishte shumë pozitive. Ci sono stati appunto giornali come Ka patur shumë media prestigjioze ndërkombëtare që e mbështetën filmin. Dhe thanë fjalë shumë të mira. Po ashtu edhe mediat më prestigjioze gjermane. Quindi insomma il film ha iniziato da Berlino, un viaggio. Filmi ka nisur udhëtimin nga Berlini dhe po më jep mundësinë që të udhëtoj në të gjithë botën. Me anë të tij. Perché appunto poi dopo Berlino. Minjer pas Berlinit bashkë me filmin, udhëtova në Hong Kong, ku filmi fitoi. Më pas kam qenë në New York, ku filmi fitoi. Kam qenë në San Francisco, ku filmi fitoi. Kemi qenë në Cracovia, ku filmi fitoi çmimin internacional të kritikës. Shumë vende dhe shumë çmime kemi marrë. Mi sembra che sia un film Mendoj se është një film që është admiruar shumë, si nga kritika, ashtu edhe nga publiku. Dhe ka marrë shumë çmime, si dhe ka udhëtuar në të gjithë botën. Në konferencën e shtypit këtu në Shqipëri ju folët për dhurata, dhurata të cilat i keni marrë dhe në skenat e xhirimit. Po, fola për qëndrimin tim këtu në Shqipëri që zgjati shumë. Tre vjetë përgatitje të filmit, duke përfshirë zgjedhjet e vendeve se ku do të xhironi. Kam një adhurim dhe një dashuri të madhe për këtë vend, kështu që unë them, që këto male të Shqipërisë më kanë kthyer të gjithë dashurinë që unë i dash përmes dhuratave që përbëjnë gjithë filmin. Il corpo è un elemento fondamentale. Trupi është një element shumë i rëndësishëm në film. Cili ka qenë qëllimi juaj në përdorimin e tij? Si, è un film che Po, është një film që na fton të bëjmë shumë reflektime që kanë të bëjnë me lirinë e gruas, identitetin femëror. Tregimi në film ndodh përmes një udhëtimi të një trupi. Një trup që është i mbyllur, i gurt. Costretto un corpo che è diventato una pietra e quindi il film racconta Filmi tregon rrugëtimin e këtij trupi, i cili dal nga dal përmes ndjeshmërive, mundet që të lirohet. Riesce a liberarsi. Avete mai incontrato I keni takuar ndonjëherë këto gra? Si, chiaramente ne ho incontrate Po, kam takuar disa të ndryshme pasi kam dashur që thelloj njohurit mbi virgjëreshat e betuara. All'inizio sembrava un fenomeno. Të cilat në fillim kanë qenë një fenomen që duke i parë nga jashtë ka mite të ndryshme që lidhen me personalitete të ndryshme. Ndaj kam dashur të takoj disa prej virgjëreshave të betuara për të kuptuar nga secila prej tyre dëshirat, ndjenjat, këndvështrimet për jetën që më interesonin për të përfunduar njohuritë e mia për to.
Ricordi qualcuno? A mban mend ndonjë në veçanti? Sì, ne ricordo varie, ricordo Shkurtan. Po, një disa prej tyre. Një Shkurtanën, 80 vjeç, që është një virgjëresh e betuar, të cilën e kam takuar në Bajramcur. Mbaj mend edhe një virgjëresh të betuar më të vogël në moshë, që ishte rreth 15 vjeç, që ishte nga Toan. Dhe mbaj mend shumë mirë edhe një burnesh, që ngjason shumë me personazhin e filmit, Bedrien. Kam shumë kujtime me to. Qual è la vostra opinione? Çfarë mendimi keni për këto gra dhe për këtë realitet që ekziston ende në veri të Shqipërisë? Nel nord dell'Albania. Sì. Sì, appunto io specifico sempre che è una realtà che appartiene. Unë specifikoj gjithmonë që ai realitet nuk i përket të gjithë Shqipërisë, por gjendet në malet e saj. Mendimi im, ashtu si për të gjitha zgjedhjet ekstreme, ka një tërheqje ndaj meje. Comunque sono sempre rimasta molto affascinata da chi kam qenë tërhequr ndaj këtij fenomeni dhe atyre grave që kanë bërë një zgjedhje kaq të vështirë. Quindi un grande fascino. Të cilat kanë ndërthurur elementin femëror me atë maskullor. Che mescolano l'elemento femminile e maschile. Krijesa që jetojnë në izolim. Në këto shtëpi të cilat sikur janë në fund të të gjithëve. Quindi un grande fascino. Nga njëra anë është një tërheqje e madhe. E dall'altra dhe nga ana tjetër në disa raste më shtrëngonte diçka në stomak. A volte mi si stringeva lo stomaco perché una cosa che notavo che un po' ishte gjendja e tyre kur ato bënin këtë zgjedhje. Më vinte keq pasi këtë vendim e marrin me pafajsinë e moshës së tyre. Ato janë të vogla, rreth 12-13 vjeç. Quindi a volte provava a raccontare a loro che kam provuar t'i flas atyre që për këtyre maleve jashtë ndodhet një botë ku nuk bëhen këto zgjedhje ekstreme për jetën. Quindi la poca consapevolezza mi ha sempre. Pafajësia e tyre më ka goditur shumë. Ultima domanda, vorrei sapere per si pyetje e fundit, doja të dija çfarë keni dashur të transmetonit me anë të këtij filmi. Një realitet në Shqipëri. Apo një mesazh për këto gra. No, il film vuole fare una riflessione. Filmi ka për qëllim që të transmetojë një reflektim për lirinë e gruas. Punto. Quindi partire da una storia così precisa. Duke u nisur nga një histori e tillë e veçantë, që flet për virgjëreshat e betuara, duke mos e hequr vështrimin mbi to. Dhe do doja që të lindte kjo pyetje, që ka të bëjë me identitetin dhe lirinë e gruas, pak a shumë 360 gradë. Un po' 360 gradi, quindi il messaggio è Mesazhi është një reflektim për këtë dhe konceptin e lirisë. Concetto di libertà. Të falenderoj. Faleminderit për intervistën. Faleminderit. Tu chi sei esattamente? Mark. Tuo zio. Është në lume me këqysh tramp një burë. Është në lume me prejkë pushkën. Gjuj! Ka shëfat burin atje. Ka kanë grumë.